Martoni 2, 3, 4. Dhe që nga ky moment ti mund mendosh dhe mund që Islami bën thirrje që çuna martoni valla çfarë bëni? Pse rini me 1, 2, 3, 4? Nuk është kështu. Ai faktikisht Islami ka kufizuar poligamin që ishte para Islamit, sepse nuk ishte 4, ishte 20, 30, 40. E para. E para. Çfarë ka? Do të them para Islamit, thashëm para. E para kjo. E dyta, e ka kufizuar poligamin me një çështje po me të njëjtën varg thuat, po me të njëjtën vetë. Dhe nëse keni frikë, thot, tjeni të drejt me Cecilin për i tyre, atëherë mjaftohuni me 1. Asa, tani, shiko sa e bugrë është kjo pjesë. Kjo është kapitulli, kapitulli i grave. Kapitulli i grave. Shu fillon. Kapitulli i grave. Nëse dhe këtu janë ligjet kryesore. Nëse nuk jeni të kënaqur me... Nëse nuk jeni të drejt. Të drejt. Se të dhjesht i drejt. Me Cecilin. Dhe këtu është kleç, Karjan. Çfarë do thot i drejt? Çfarë nuk kupton, ti je i drejtë me Cecilin. Duhet një pamje që të shikoj sa e hajesh të katërt tani konsisht. Shikoj, interpretimi i kuptimit çan, interpretimi i kuptimit kësaj e bën pamundur poligamin. Ta tregoj pse. Interpretimi i kushtit të dytë i kësaj drejtësisë. I këtij nenit kapitullit grave. Po, e bën pamundur pothuajse. Pothuajse pse? Çfarë nuk kuptohet me drejtësi? Me drejtësi nuk kuptohet aspekti financiar. Domthonjë që ti të kesh një të ardhurat në bolshme, që ti dalin shpenzimet se do bësh familje. Ke 2-3 familje, nuk bëhet fjalë që ke një person. Këtu një kanë me zinë bajnë, nuk kesh katë. E dyta, në të ose do t'i marrë, po s'il disa, shemu se ta bëjmë dhe qikë shu populore më sede. Që do t'i marrë njërës një Benz tjetër, nuk mund t'i blesh një Fiat për dorë. Sigurisht, ose si trojen. Dhe me thëmë, që mos e bëjmë më kështu. Historia, bravo, historia është drejtësi proporcionale. Po ajo që është më problematike, dhe këtu është problematika, dhe mua do më thëmë, përndaj jam prek nga gjithë të diskutimet që jam bërë në për media të teologëve, ose këtyre kuadrë, se këto nuk merën me thelbin, këto kanë halë, a do më pëlqej Ariani, apo s'do më pëlqej Ariani, a do më pëlqej gazetari mua, apo si duke më i bukur. Që është e është drejtësia në ndjenjë, kjo është problemi i madh. Drejtësia në ndjenjë. Që do të thotë, ti duhet t'i duash një lloj. Tarion, ty bëj një pyetje se jemi gjithë meshuj. A mund doni dy femra një lloj gjatë gjithë jetës tuaj, se keni pasur shoqëri. Kjo është pak sofiste, faktik.